Përshëndetje. Sot kam vendosur mia u tregu një recetë shumë të mirë, një recetë e Ajvarit. Se si e përgatitim ne, kështu këtë recetë që nga koha e gjyshes që ka përgatit gjithmonë, përgatit tash tezja nona ime, edhe këtë recetë nuk e ndrojna asnjë herë që shumë vite. Siç po shihni në këtë tenxherën që është ekstra për Ajvar, kemi qit 20 kg specat kuqe sumborka, të cilat i kam pjek me par, i kemi qiru, edhe 10 kg specat kuqe të mdhaja të padjegsta. Pra sumborkat janë djegsta, 20 kg edhe 10 kg speca të mdhaja të kuqe padjegsta. I kemi qiru të dy llojet e specave, i kemi ndoqë në pjesë të holla, edhe i qesim me njëherë në tenxherët e Ajvarit, edhe mbi shporet të druve, i përzina regullisht me këtë lugën e drunit. Mande ja u tregoj për bersit tjerë. Kjo është për recetë originale e onës tonë Dugagjinit, sepse tash po përgatitin shumë e shumë, isha shumë grohtë që përgatitin shumë receta Ajvarin, por pimorin specat e papjekta, vetëm i blujnë maqin të mishit, aj për mu nuk është as pak Ajvar original, sepse Ajvari original është kështu me specat pjekta. Për bersit tjerë, ja u tregoj pra madhun që ka nevojiten për Ajvarin, zihen kështu në shpret të druve duke i përzi, dal nga dal edhe kogja gjatë duke i përzi, deri sa që shterët këllongu edhe specat pra të bohën të amën të Ajvarit të ima. Për bersit tjerë, ja u tregoj me vonë. Pasi tjetë zirë kështu, si që përshikni në video, ja hedhim dy grushta me krip të trash. Ja kemi hedhë kripër, e përzina prapë. Ja hedhim edhe gjys litre me vaj, e përzina prapë. Duhet me përzi pra kogja shumë ko, deri sa të shterët Ajvari, tamon Ajvar. Pasi është shterë Ajvari, e kam hek pra pejtë në gjires, edhe kam qitë në tëpsi plumit mollë, që është të trash, shikoni. Shikoni se si duket pra. Ta shë morim një grusht sheqer, ja hedhim brenda, 6 ose 7 perbi hudhër, edhe Magdanoz. E përzina krat, me dhujnë kërnit, edhe është bo gati. Ajvari duket kështë të pra. Ta shë largujnë atë pësin prej shpëretit, truve, edhe lom Ajvarin dhe të nesërmen me uftu. Pra zihje diko rrëth 8 orë, dar nga dar duke përzi pande prej pra. Mos në nëngjitit në të nëngjire. Edhe Ajvari është kry, pra e morim ta shtepsin edhe e lagujnë prej zjarët e lemu këtu. Të nesëmen, Ajvari është tuhur, ta shë morim tegullat e qelqet edhe imbushim. Ajvari duket kështu, imbushim një nga një.
Derisa të mbushim krejt kavanozat e qelqit, e murim një tenxhere të vogël, edhe hedhim vaj. Vajin duhet me nxe. Kogja shumë me nxe, derisa të vjen era kështu se sikurse më djeg që thojmë na vajin, mbi shpërat rrymës, sepse në fund çdo tegullë ose kavanozë të qelqit për mi ja qesim nga një lugë të gjellës vaj të nxe, që puna nuk prishet hajvari, edhe i rrotullojna tegullat e qelqit, kështu në anën tjetër, që të mshelen pra, e nxejna vajin. Kjo është për recetë e ajvarit, që gjithmonë e përgatit, edhe për para, gjyshja pra, edhe është tamën recetë originale e ajvarit. Në basi që kemi mbush kavanozat ose tegullat, vojnë e kemi nxeht shumë, duhet me qenë vojnë nxeht shumë, edhe nga një lukë të gjellës, ja hedhim për mi gjdo tegullë të mbushë pra me ajvar. Nëse e përgatit një ajvarin për dimër, për mos një prish, mos një tharë, base që ja qëtë një kështu nga një lukë të gjellës me vajtë të nxehtë, e merë një dhe najlon ose folje të kuzhinës që është, që e mbështjellim ushqimet, edhe ja qesim për mi. Mandej, i mbyllim tegullat me kapak. Ja u kemi hedhë së cilës pra, nga një lukë gjellës me vajtë të nxehtë. Ta shimurim kapokat, i mbyllim mirë, edhe i rrotullojna tegullat për mes që të mshelim. Për dimër, nëse përgatitni, i lëni në vend të ftohtë, në pudrum shambull shpis, ku është vendi i ftoft. Merë pa ko, deri në 8 orë, pra duhet me zi, amo ja vlen gjdo gjo. Kur përgatit vet, edhe është bio, edhe është original ajvar, edhe e din qka kemi shti prej përbërësit brenda. Juve ju përshëndes për zemërsisht edhe njëherë nga Kosova jun e bukur. Kjo ishte receta ime e rodhes, ajvar plo shumë qëshëm, ja vlen ta provoni. Deri në recetën e rodhes, miru pofshim!